Sportistët e notit në qytetin e Sarandës vijojnë ende të kenë probleme për të stërvitur, pasi në këtë qytet mungon një pishinë mirëfillt. Kjo sipas trajnerit të notit Edmond Vasi, krijon vështirësi dhe bën të pamundur që sportistët të stërviten në të gjitha stinët e vitit, duke i lënë kështu pas në përgatitjet e tyre sportive. Është bërë diçka në pishinë, është restauruar prapë shkallaret e pishinës, janë vendosur dushet, janë dhomat, janë bërë, por nuk kanë ngelur, nuk është vetëm kjo. Fëmijët duan edhe të arë koha për një pishinë, kemi thënë disa e ka arë koha për një pishinë të mbuluar apo të hapur me përmasa olimpike në ujtë ëmbël. Dhe të kuptohet që këtu është deti, deti është i të gjithëve. Dhe nuk është njësoj si që mund të stërvitesh në pishinë, të stërvitesh edhe në ujë. Është problem, pasi stërvitja do jetë vjetore. Dhe programet trajnerit kanë e bëjnë gjatë gjithë, e ushtrojnë gjatë gjithë vitit. Fëmia nuk del, kemi kohë që notojmë, shumë me 2 muaj, me 3 muaj, po ka fazë përgatitore në tokë, ka fazë përgatitore edhe në ujë, dhe kjo vazhdojnë gjatë gjithë vitit. Pa një pishinë dhe një stërvitje gjatë vjetore, nuk mund të themi dhe të konkurojmë dhe të japi rezultatet e mundshme. Gjatë këti viti në Sarandë, në pishinën ekzistuese që ndodhet në ambient të hapur, janë bërë disa investime për rregullimin e dhomave të zhveshjes, ndërhyrja në përshkallarët e të tjerë.